Edi Rama. Kryeministri Edi Rama ul në tryezën e radhës mes liderëve të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian në samitin që u mbajt këtë të mërkur në Bruksel. Takimi u kryesua nga presidenti i Këshillit të Evropës Antonio Costa, ndërsa të pranishëm ishin edhe përfaqësuesit e Komisionit Evropian, presidentja Ursula von der Leyen dhe përfaqësuesja e lartë për politikën e jashtme Kaja Kallas. Në deklaratën e përbashkët të publikuar pas përfundimit të samitit, përsëritet angazhimi për antarësimin e Ballkanit Perëndimor në BE, duke vënë theksin në një proces të bazuar në merit. E ardhmja e Ballkanit Perëndimor qëndron në bashkimin ton. Zgjerimi është një mundësi realiste, të cilën duhet ta shfrytëzojmë. Mirpresim energjitë e reja dhe progresin e bërë që prej samitit të fundit, për shpejtimi i procesit të antarësimit bazuar në reformat e besueshme të partnerëve, kushtëzimin e drejtë dhe rigoroz dhe parimin e meritave të veta është në interesin ton të përbashkët. Vlerësim më të drejtë nga Bashkimi Evropian kërkoi Kosova, e cila nuk ka bërë asnjë hap drejt Unionit, edhe pse tashmë numëron 3 vite nga aplikimi për antarësimin. Jemi këtu sërish si partner të përkushtuar të Bashkimit Evropian, si shtet që jemi me linjëzim 100% me politikën e jashtme dhe të sigurisë Bashkimit Evropian, si shtet që vazhdimisht ka treguar progres të përkushtim të lartë për reforma, qofshin ato në sundimin e ligjit, në ekonomi apo në fusha të tjera. Fatkeqësisht nuk i kemi parë që këto reforma janë përkthyer edhe në progres shumë të prekshëm sa i përket integrimit evropian të Kosovës, meqense procesi është shumë kompleks. Ndërsa Serbia protestën e saj për vonesat në procesin e antarësimit e shprehu ndryshe, duke refuzuar të ulet në tryezën e punës me liderët e rajonit dhe ata të Bashkimit Evropian. Samiti ritheksoi edhe një herë rëndësinë e marrëdhënieve politike dhe ekonomike mes BE-s dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor, veçanërisht në situatën aktuale gjeopolitike e vijimin e agresionit rus mbi Ukrainën, ku nevoja për një BE më të forte, më të madhe, evidentohet gjithnjë e më shumë. Samiti i radhës BE Ballkani Perëndimor do të jetë në Malin e Zi në qershor të vitit të ardhshëm.